Miqtë e mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme një ngjarje të rënditse do të trajtohet në studion e emisionit tonë. Një emigrant shqiptar me origjinë nga Shkodra ka emigruar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës duke lënë në Shkodër bashortën dhe dy fëmijët e saj. Ndërkohë që kjo e fundit tradhon bashortin dhe kryen veprime të turpshme në sy të dy fëmijëve të mitur, 9 dhe 5 vjeç. Ndiqni fillimisht materialin e gatitur nga gazetaria dhe psikologi Arvisa Lula, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në këtë studio me fakte të ndicë të kësaj ngjarje, ku bashorti nga Amerika jo vetëm që ka kërkuar divorcin, por ka kërkuar dhe heqjen e të drejtës prindërore ndaj bashortes dhe nënës së dy fëmijëve të tij. Ndiqni këtë insert dhe rikthehemi një herë në këtë studio. Trondice është historia e rrëfyer nga Zef Nacaj. Djali i tij, Peri 32 vjeçar, vendosi të emigroi 4 vite më parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke lënë pas familjen e tij, bashkëshorten dhe dy fëmijët. Prindërit dhe familjarët prej pak kohësh kanë konstatuar se nuse ka nisur një tjetër lidhje dashurie, por nuk është kjo drama që po përjetojnë. Ata kanë vërtetuar gjithashtu se ajo e ka bërë të dashurin pjesë të shtëpisë dhe kryen me të veprime të turpshme në sy të dy fëmijëve të vegjël, 9 dhe 5 vjeç. Zef Nacaj thotë se pasi kanë vërtetuar gjithçka, madje kanë bërë dhe një video, kanë vënë në djeni familjarët e nuses dhe djalin për atë që po ndodhte. Gjithsesi, në rolin e gjyshit, ai thotë se ka të pamundur të mbrojë nipin dhe mbesën. Ky skandal është denoncuar edhe në institucione, por fëmijët vazhdojnë ende të jetojnë me nënën, e cila sipas Zefit nuk mund ta luaj dot më këtë rol. Peri ndodhet shumë larg dhe për shkak të mungesës së dokumentacionit e ka të pamundur të vi dhe të largoj fëmijët nga i ambient. Andaj Zef Nacaj bën apel që institucionet të reagojnë dhe të shpëtojnë mbesën dhe nipin e tij nga tmerri që po përjetojnë çdo ditë. Miqtë e mi, jemi rikthyer me këto emocione të një gjyshi i cili në fakt kërkon në nipin edhe mbesën. Në sy të tyre kryen veprime të turpshme, një kamera brenda shtëpisë ka filmuar gjithçka, ndërkohë që kanë konfirmuar edhe dyshimet që ky i fundit në fakt ka pasur për nusën e djalit. Ne do flasim për këtë histori trondice, do mundohemi që nga ana tjetër e telefonit të kemi edhe palën tjetër, gjithmonë në qofse ato do të pranojnë të jenë përballë këtij realiteti që provat dhe faktet me sa duket të drejtuar tashmë gjykatës, e cila do japi versionin e saj, sepse bashorti i cili ka emigruar prej 4 vitesh, biri i personazhit që kam unë në këtë studio në Amerikë, kërkon të heqë të drejtën prindërore. Vazhdon të kryen veprime të turpshme në fakt në sy të fëmijëve ku djali është 5 vjeç dhe vajza është 9 vjeçe. Me mua në studio zoti Zef Nacaj, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. E pashë e përjetove kronikën e përgatitur nga kolegi Arvisa Lula me lot i tronditur, sepse dyshimet e tua u konfirmuan në bazë të një kamerave që ti ke vënë brenda ambienteve të shtëpisë apo jo. Këtë kamerë e patë për qëllim të konfirmoje sepse doje ta bëje një filmim të tillë, më thuaj pak pse kjo kamerë shkoi në shtëpinë e djalit. Kamera që filmuat. Ishte në shtëpinë time. Në shtëpinë tënde, pa tjetër. Në shtëpinë time. Ajo s'ka pa shtëpi, se ka keni dam djali. Jeton bashkë me nusën? Ja, e kam pranuar unë për si nusë djalit, kur iku djali në Amerikë, se kjo doli sefte të gjinia. E ka nëjë një vitë e sa të gjinia. Masan e u këthu e pranuar unë si nusë djalit, se ka keni dame kjo. E pranuar unë për nusë djalit, si vajzën teme, si thonë një fjallë. Pra, në momentin që djali juaj ka qenë në Amerikë, ju pretendoni se ka qenë i divorcuar nga bashortja? Ajo shkoi në shtëpinë e prindërve, në shtëpinë e vajzërisë? Po. Iku, me fjalë, kur iku djali në Amerikë, ka doli te gjinia e nej, një vit e ca. Shkoi tek familja e saj për të qëndruar, por jo se kishte probleme me djalin. Ja, deri atëherë. Ja. Mirë, do rikthehem pas pak sepse të pa shumë të tronditur, por dua t'ja pak fjalën dy specialistëve që besoj dhe ato janë të shokuar si të gjithë teleshikuesit që na ndjekin ditën e sotme dhe është zoti Eduard Mullaraj, avokat, përshëndetje, mirë se erdhe. Angela Peza, si gjithmonë psikologja e këtij emisioni, përshëndetje, mirë se erdhe. Janë të rralla veprime të tilla, apo jo avokat, edhe pse në eksperiencën tuaj avokatore, në zyrën tuaj për kaq vitesh mund të kesh pasur raste të tilla.
por që mund të vërtetohen me zë dhe me figurë në gjukat, besoj se është një rast i pa precedent, apo jo, ku dyshimet konfirmohen tashmë. Rasti, me gjithmonë që në Shqipëri është, janë rastet veçanta, nuk kanë kulturën e duhur dhe për të marrë provat e duhura, pasi njerëzit duke nxituar emocionalisht dhe duke menduar që mbaron koha dhe nuk kam prov tjetër për të ashtu sepse rasti mund të humbasi, kryejnë disa veprime me iniciativën e tyre, gjë që i dëmton ata për të realizuar atë finalizimin e tyre të qëllimit për, dhe për të vërtetuar të gjithë çështjen deri në fund. Pjesa tjetër ka të bëjë me problemet sociale dhe me ambientin ku jetojmë, me mungesë e kulturës dhe me shumë arsye të tjera ekonomike pasaj të cilat të detyrojnë pjesëtarët e familjes që të emigrojnë jashtë dhe në kushtet kur vështirësitë ekonomike sjellin dhe trauma psiqike pasaj që qoftë nëna, qoftë babai që mund të emigrojë, duke lënë pjesën tjetër të familjes në një kulm tjetër, krijojnë dhe ato kushtet pasaj për dashtu. Ndërsa pjesa më e rëndë që është veprimet e turpshme në sy të fëmijëve, ajo ka të bëjë pasaj me pjesën tronditëse të vetë nënës dhe me vizitën e saj pasaj sepse duhet të parë dhe nga anda mendore se si mund tjetë një nënë që mund të ketë probleme psikike që kryojnë veprimet e turpshme në sy të fëmijëve. Luatje emocionale, veprime jo normale, psiqike, thot avokati zoti Eduard Mullaraj, unë nuk e di Angjin në këtë fillim e misioni, me kaq sa ke dëgjuar dhe ke parë, thash edhe njëherë, videot na janë vënë në dispozicion deri në momentin që të kemi dhe palën tjetër, sigurisht duke mbrojtur gjithçka, ku nëna në shtëpinë e zotërisë që kam të ftuar në këtë studio, fut të dashurin dhe kryen veprime të turpshme në sy të fëmijëve të mitur. Dhe kjo në fakt të trondit, por avokati flet ndoshta edhe për problemet e shëndetit mendor nga ana e nënës. Konfirmohet nga ana jote kjo? Tema është shumë delikate për të komentuar. Si për zotrin që ka ardhur këtu në studio duke bërë publike këtë lloj rasti, ashtu edhe për familjarët që dëgjojnë për vajzën e tyre, pra ish nusën e zotrisë. Por unë do të thoja që ato çka thot avokati që personi mund të vuaj ose mund të ketë probleme të shëndetit mendor, kjo mund të jetë njëra nga hipotezat. Sigurisht që ka njerëz të tillë që nuk kanë pjekurinë e duhur për të krijuar një familje, nuk kanë pjekurinë e duhur për të prindëruar pra me fëmijët dhe mund të kryejë veprime imorale. Është edhe çështje kulture, varet nga familja me cilën vjen, varet se si ajo është rritur në mjedisin social ku ka jetuar edhe si ka krijuar personalitetin e saj. Nuk mund të themi në mënyrë imediate që ka probleme të shëndetit mendor. Sigurisht që në terma të zakonshëm, kudo që ne mund bisedojmë, themi nuk është mirë ajo që ka ndodhur ose nuk duhet të jetë në rregull që ka bërë veprime të tilla. Unë jam shumë interesuar për të ditur nëse kjo ngjarje dhe kjo histori, këto veprime apo marrëdhënia e seksualitetit ka ndodhur në sy të fëmijëve apo ndërkohë që fëmijët kanë qenë prezente. Në sy të fëmijëve, anë, ta garantoj për shkak të videove që kemi parë. Fëmijët janë aty. Fëmijët kanë parë gjithçka që ka ndodhur me nënën e tyre. Gjithsesi, ne do flasim hap pas hapi, por do fillojmë dhe do bëjmë një analizë të detajuar, ndoshta dhe e paragjykuar her pas here edhe nga ata që na ndjekin nëpërmjet rrjetit social, por edhe nëpërmjet televizionit News 24 apo në kanalin tonë në YouTube, pikërisht për pyetjet dhe jo më kohë të kam bërë këtë pyetje 13 vite rresht se si njihet çifti midis njëri tjetrit dhe sa thellohet dhe sa e din rëndësinë e familjes, sepse familja është institucion. Dhe a kuptohet nga shqiptarët fjala institucion për të krijuar një familje? Dhe një institucion dhe një familje, apo çfarë do lloj institucioni duhet të ketë baza të shëndosha? Dhe unë gjithmonë prandaj bëj këtë pyetje. Si janë njohur, sa janë thelluar, çfarë i kanë premtuar ata njëri tjetrit? A janë mbajtur këto premtime, a bëjnë analiza çiftet të shqiptare teksa shikojnë krizën e parë, të dytë apo të tretë, se të gjitha familjet kalojnë një krizë, por komunikimi dhe analiza që duhet i bëhet asaj krize, besoj se flasim për një institucion dhe për një familje të shëndosh. Gjithsesi, zoti Zef, ndalojmë bashkë në momentin, nëse ju jeni në dieni, se si është njohur djali juaj me nusën? 11 vite më parë ato janë njohur me njëri tjetrin apo jo? 11 vjet ose 12 janë martuar. Nuk kanë pas kur feje krisësimit me nusën. Kanë shkuar shumë mirë,
Si janë njohur, me mblesëri, me dashuri? Ja, me telefona që kanë dalë tash në këtë kohë në demokracisi, thot. Po? Me telefona janë njohur. Ishte bashortja që gjeti djalin tuaj, apo djali juaj, i ra një numri dhe rastësisht? Të dy bashkë në Shevetit janë njohur me telefona. Me telefona. Mjafton i kanë rënë një numri dhe kanë filluar komunikimin. Ata, se di saktën se tash cili ka marrë. Ne do pyesim djalin, do ta kemi djalin pak më vonë nga Amerika, po? Nuk e di tash se cili e ka thirrë njëri përpara, na kupton? Por e di që janë nëpërmjet telefona janë njoft. Po periudha që janë njohur përpara se të krijonin familje, sa ka zgjatur? Dër me jal ti po ban 4 vjet djali, ti ka shkuar në Amerikë, kanë kaluar mirë. Jo, jo, dua të them, në momentet e para, mbas njohjes me anë të telefonit që thoni ju, a e ka marrë ajo e para, apo e ka marrë djali juaj, nuk dinit më jepni. Nuk e di. Sa që ndruan kështu, duke e njohur njëri tjetrin, pa u bërë burre grua? Pa u bërë burre grua, pun 2 muajsh. 2 muajsh, brënda 2 muajsh, kush vendosi për të martuar? I ka thonë djali tem, që hajde filan natë, e merë, se dalon edhe vit me ty më stejtë. Kena shkua në atë orë që në ka caktua ajo. Kena shkua me makinë, në fshatin Vukël. Ka dalë ajo, po në atë orë që e caktua ajo. Edhe e kena të quen shpi. Pra ju shkuat në familjen e saj, apo doli vajza nga familja dhe ju e morën? Doli vajza nga familja. Po pse nuk e bët tradicionale shqiptare, trukisit dhe shpinë e vajzën dhe ta mërën? Si i kullu këtë mënyrë ajo? Gjoja, si mas sajna, nuk do në të melon jati kje, do të me morë djalin tëmë. Pra ta, a bo kje punë. Po, gjithmoni au ka thënë vajza, ju me babajnë e vajzës, jemi takuar, përse nuk e do të djalin tëmë? Jam takuar unë, se kom shkuat 4-5 herë me lypë, si ba djalit, edhe në fundë, stote jati. Po pse, kush ishte arsua? Jati, nuk se adjo, arsua në ti nuk ja di unë. Ju keni jetuar me djalin dhe me nusën, apo keni jetuar veç? Dhe në 2 jetë para se me i gjalli në Amerikë, ka jetu me mua. Masanej u da nusja me gjallin, edhe kanë jetu në vetin ata 2. Gjatë periudës që keni jetuar bashkë, si ishte mardhënja e qiftit? Ka kënë shumë e mirë. Ka kënë shumë e mirë. Shikonit ndo një veprim i cili ju shqetësonte? Në vetë me fjallë mëse ka i gjalli më rapan, në kena pa i fje kuptua se me thonat veprën të kreu. Mirë, deri sa shkuat të dyshimet që kishët dhe më pasi konfirmuat në përmjet një filmimi, ne do flasim hapa-sapi për këtë histori. Ju thoni që ka qënë një vajzë dhe një nuse shumë bëllore në familjen tuaj. Gjatë momentit që djali dhe nusja undan, 2 vite për pare se djali ju të ikte në Amerikë, do doja të dia, kur qifti ishte veç masteje, digjua të kishte në një problem i distyra? Ishte shprehur i paknaqur djali ndoshta? E keni parë ndo njëherë të shqetësuar djali? Po, shprehasht, po jo ne. A shpreht tjetër ku i motra me i fjallë, botë varëzaj mija, unë a shpreht djali. Qëfar i ka thonë? Ka thonë në valajtë me se më do të me zërë, me majtë. Se mas fjallëve djali të edhe të varëzaj se ka. Po pëse, qëfar nuk shkonte? Në katëne nuk ka qëfar së nej. Po të kuptoj që vlaj e shprehur të këmotra dhe jo të këprindi. Dhe është mëse normale. Duhet të mbaj nga zori. Pse e ka thënë këtë fjallë? Se mund të ketë hetua që është ma përpara, nuk e di. Mendonë se ka pasur dyshime? Pra ta. Nuk e ke pyetur vajzën të ndë në... Jo, besaj zotit. Që qëfar kishte djali ju që? Nuk e kom detit, që është tash vënë me fjallë kur nëllë kjo punë në ka ndiftua. Qëfar ju ka thënë vajza? Tashme që ndodhë kjo punë? Vajza në ka thënë që me fjallë që ka banë kjesë lau të mëtra, që vërë zërdoni se është se nuk ashtë për mua. Po pëse pra, pëse i kishte të dyshime djali? Po marë pra të se ku ka diktuaj. Ti me ndonë se për pare se ti këte në Amerikë ka ndjerë që diçka ka ndryshuar të këta? Po jo të këne, po të mëtrat e veta. Të kuptoj. Vendimi për t'iku në Amerikë, ideali tuaj, si ishte? I marë bashkarisht me ju dhe me bashkëshorte? Bashkëshortes, se kam e lënusën tjetër që ka një 2 djelë për i herë, me vullnetin e të me fjallë ka një, me vullnetin e 2 bashkëshorte. Po, a ishte dakord të bashkëshortja e djalit? Po, ka kënë e dakordit të në atë kohë. Në atë kohë ka qënë dakord. Po. Por, vendimi që, në momentin që djali ju të largohet në Amerikë, vendimin që nusja e ti të shkonte të këprindrit, pse kë vendim? E të bani vetë, ose kam nalua, këtë do një kam thonë, si kësaj që kam këto, si asaj që ka kërë veprin. Si kam nalua, ku kanë deshte... Sa kohë që ndrojt e këprindrit?
Nusja. Mase ka i gjalli, ka në një vite dhe tre mujë, dhe qakështu. Një ko që i pat marë, gjitha ke ullë i ati. Gjatë asaj kojë, ta kojë e një prit? Po, delshëmon, me zedhë grua. A i qëndroj një vit e tre mujë të këprindrit të sa? Dhe qakështu, një vit e dhe tre mujë ka qëndroj të prind. Si kishte kontaktet një vit e tre mujë me ju? Të mira, telefonante? Nuk kena... Mëndë kemë dalë për vite sa, mëndë kemë dalë 3-4 erë me pa fëmine dhe atje ku jeton të printe. Pra, ju keni shkuar për të parë nipin edhe mbesën tënde? Po, unë me shkuar me pa fëmine. Po, a jo vinte të kju? Ja, për i vite 2-3 muaj, ja. Një vite 2-3 muaj, ja. Asë pak. Mirë, pse kjo ndryshim që ajo të mos rrinte më të prindit, po të vinte në familjen tënde? Masanej, si di unë, i ka thonë djali ullu të për të namë gjallë, të vjehria, si i thonë na. Se që nga vjehri nga malësort. Po, po. Ullu i ka thonë të baba, të nana. Po pse kjo vendimi djalit? Se di, ma gjatë se di aso. Vërsh se di që vëprimi i fundit që ka. Dhe ajo erdi se bashku me fëmijët e kjo? Ajo, një ko që pa të marrë gjitha, vërsh a ullë pip, se i thonë na, se pa të marrë gjitha pajisit që ka pas me figurifer, lavatrice, shpëret me korent, i pa qitë të zinja kur ullë, pash esens ka ullë, vetëm që kemë pas tonat atërë. Si ishte sjellja e nusës në momentin që erdhi për të jetuar me juve? Në për momentin, me gjallë, nuk kemë mujtë me se po si kam ne eroje, shkurt. Po? Se s'kam pas, se me thonë... S'keni pas arsye? S'kem pas arsye me ne eroje. As kësaj ti kam këtu, as asaj ti ashtë atje. Por qëfar ndodhi më pas? Pse patët dyshime ju? E pa, më atërna se në telefonat, me ka jetu folë, herë thote me halën, herë me lazënit, herë dherë që ja kena zbulua, i kena të nëgjizu me dhe gjonat atër veprat e saj. Fillon dëshime tua, ja? Dëshime tona. Për para se të vendosnit edhe kamerën. Atë natë atër e vu me, e pa me, sigur që po bjen më pol një përshprejhe, dashnorin. Atër kem, kur ka himre në 7 darkës, kësë dhëtë një ja, se në 7 darkës në kanon e gjysa ashtë kena hi edhe kena zbulua me gjallë në shtratë me fëmijë, janë kushtrimua fëmija, i kena të filmuam të në ato. E di që i kena të filmuar, i kam para të filmime, janë të rëndica. Të në i kena. I kena cakta, se rrana s'kam qivë me basë. Sa kohë jetuat me dyshime, për para se të vendosnit edhe kamerën? Pra vërësisht një 3-4 muaj. 3-4 muaj. Në këto 3-4 muaj, a biseduat në njerë me nusën e djallit? Në biseduoshim, me ka flet ka qëpesh i thoshim. Se vete telefonin këto, herë me kufje, vete kufjet, dhe shkote herë... Gjatë këtyre 3-4 muajve që ju e patë, që bisedat e gjatë atë telefonike ju bënd të dyshonit, i kishit të thënë që me ka flet ka i shpesh, ndërkoj që i jep të versionet të ndryshme të personave me cilën forte, por nuk është kësho. Fëmijë do doja të dija, nipi dhe mbesa, ku ishi në këto momente? A ishi kohë të të rënditur ti ata? Fëmijën? Po. Me bëmë i pasë atë ti. Vese tash dita jo punë se përban 2 javë, që ishë me 13, që i kanë marë me lunë policia, komisteriatit policisë. Por pare se dalim, të këj moment se do flasim hapasapi për gjithë ngjarjen, do doja të ndaloja këtu, në momentin që ju kishit dyshime, që kjo fliste me një person vinte në shpinë e saj dhe fëmijët ishin prezent, si që na është pareqitur edhe video, do doja të ndaloja pak tu. Ju kishit mundur t'i pyesnit fëmijët që farë ndodhë të brënda mureve të shpisë? Fëmijë nuk u diftote, se kur do të me futë, më falë një përshprejhe, kur ka do të, se së kënë notë e parë atë natë. Po, e di që nuk e kënë notë e parë. Ska kënë notë e parë, ka në kënë varguë, se shillina, si me të në ty, me të spjegua, atër i uroj atë natë. Në kuptin e fjallë që veprat e saj. Fëmijët, shprejnin do një pakënajsi të kju? Qëfar thonin fëmijët? Për të tekna, ja. Të kju? I keni pyetur fëmijët? Edhe nuk i len të fëmijën me folë, që u ka thonë mrapën, për para me fjallë, për në që se flitni. Që e kanë pa fëmijët gjitha veprimet edhe për para, dhe ka thonë, o vras, o pres, që ose ju flitni, i mërë të fëmin të i ra, e që të me ju me fjesë e kanë pas shtratin në lomë sipër, në katë dytë. Dërsa, unë me plakën kena pas shtratin në lomë poshtë. Dërsa, kjo atë natë, se për momentin në atë natë nuk isha në shpijim, unë me gjithë grua, ka marë
ka fut dashnorin, më falni për shprehja, ka fut në shtrat tamin e grusame. Të kuptova. Një koti kanë pas të dy nuset e kanë pas shtritnit në lomë sipër. Mirë. Kjo në fakt të trondit, kur e dëgjon zoti Zef, mua do të më duhet ditën e sot me të tregohem edhe pak e kujdesshme, ndërkohë nuk e kemi përmendur as emrin e djalit tuaj, por as emrin e bashortes së ti, as emrat e fëmijëve, sepse është me të vërtet një histori që trondit dhe është një kundravajtje penale dhe unë të shikoj që je i prekur her pas here për shkak të asaj çka ka ndodhur brenda ambienteve tua. E kuptoj. E kuptoj. Mirë, unë do t'i kërkoj regjisën në këto moment të lançojmë një hapësirë të shkurtër publicitare. Në fakt jemi në fashën e dur të orarit, ndërkohë që zotëria rimer veten nga emocionet të asaj çfarë ka përjetuar, por teksa e ka vërtetuar me një kamera brenda ambienteve se çfarë ka ndodhur në sy të fëmijëve, sot është më shumë i tronditur se kur. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi njëherë në studio. Temi jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Kemi 75 vjeçarin, i cili është në gjendje të rënduar psikologjike emocionale. Gjatë kohës së hapësirës publicitare jemi munduar që me panelin e profesionistëve tan të shikonim videon e xhiruar nga vetë 75 vjeçari brenda ambienteve të banesës ku nusja e djalit. Jo vetëm që e ka tradhtuar bashortin, por në sy të fëmijëve kryen veprime të turshme. Në këto ndërkohë që këto janë pamje tepër të rënda që kanë sjell emocione po kaq të forta tek ky 65 vjeçar, më falni se ishte një lapsus i momentit 75 vjeç, ai është 65 vjeç dhe po përjeton teksa i shikon këto pamje të përjetuar nga ai, por edhe nga djali tjetër i cili ka hyrë në momentin që është xhiruar dhe parë gjithçka dhe fëmijët aty janë prezent dhe shikojnë veprimet e nënës së tyre. Do të mundohemi në këto momente të lidhemi me protagonistin e gjithë kësaj çështje, me atë që ndodhet mijëra kilometra larg në një kontinent shumë të larg siç është Amerika, djali i zotrisë që kam të ftuar në këtë studio, se si ndihet ai për fëmijët e tij dhe për atë video që ka parë me zë dhe me figurë atë çfarë ndodh brenda ambienteve të shtëpisë. Një shtëpi që tashmë nuk e ka kuptimin e fjalës të tillë, sepse kjo banesë janë kryer veprime në sy të fëmijëve të turpshme nga ana e nënës, ndërkohë që bashorti i saj, zotria që kam në këtë studio, kërkojnë heqjen e ushtrimit të drejtës prindërore dhe jo vetëm. Janë disa kundravajtje penale me cilën do flas me avokatin edhe me psikologen. Ndërkohë që dua një konfirmim sepse zotria nuk është në gjendje për ta përballuar këtë transmetim të drejtë për drejtë, ju lutem regjia, nëse djalin e zotrisë kam, lidhemi në këto momente me zotrin për të marrë. Presim pak çaste, sepse tham edhe një herë, po, lidhemi me zotrin. Ai jeton në Amerikë, ndërkohë që mund të bëjmë lidhje jo vetëm me Skype, nëpërmjet internetit, por edhe një lidhje telefonike. Ju lutem regjia, zëri i zotris duhet dëgjohet. Atëherë e kemi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë part falenderoj sepse duhet guxim i jashtëzakonshëm kurajo për të ardhur jo vetëm babai juaj në këtë studio, por edhe zëri juaj drejt për së drejti nga Amerika. Zoti Peri, jemi së bashku për të folur për mënyrën se si e mësove atë çfarë ka ndodhur brenda ambienteve të banesës tënde dhe të prindërve të tu. Nuk po dëgjoj shumë mirë, po më ndonë shumë mirë, nuk e di pse. Zoti Peri, më dëgjon? Po tani më dëgjon mirë? Po, atëherë, si e mësuat faktin asaj çfarë ka ndodhur në banesën e prindërve të tu dhe në banesën tënde? Unë nuk di se si ta shpreh, se si ta shpjegoj një katastrofë të paparë. Çfarë ka ndodhur ata, çfarë ka godit ata në shtëpinë time, nuk mund të imagjinoj. Një herë çfarë bëri ajo para, pastaj çfarë bëri në polici mbrapa, një katastrofë. Të kuptoj. Ndërkohë, ke folur kohë të fundit me fëmijët, si ndjen ata dhe si është gjendja e tyre emocionale? As më ka bërë kush telefon as gjë, më kanë thënë në telefon fare. Ndërkohë me zonjën ke mundur të komunikosh, çfarë po ndodh në këto momente? Më fal, me ka? Me nënën e fëmijëve të tu. Me ish bashortën. As me nënën, as me prindërit e saj, as me fëmijët e mi, në askën. Ti kërkon një shpjegim nga ana e saj apo nga ana e familjarëve të saj? Kërkon një shpjegim? Po normale të kërkoj shumë shpjegime, po nuk shpjegon kush asgjë. A hapin telefon asgjë? Kam thirrën telefon disa herë se hapin telefonin.
Ndërkohë, kjo është e vërtetë sepse gjatë hapësirës publicitare kemi tentuar edhe ne të telefonojmë, ne do ta bëjmë me zë dhe me tek timi transparent për teleshkuesit që telefonojmë nënën e fëmijëve të tu, e ndërkohë nga ana tjetër e telefonit gjendet i fikur dhe na e bën më të vështirë komunikimin. Ndërkohë që video ka pamje shumë të rënda, ne jemi munduar të mos dallohen protagonistët, e kemi zbardhur edhe me titra poshtë. Por pamjet janë shumë të rënda dhe ajo çfarë rëndon më tepër situatën në këtë studio është gjendja emocionale, teksa babai juaj i sheh dhe i përjeton si në momentin e parë ato pamje. Ashtu i kam dhënë këto. Zoti Peri, ju vetë drejt për së drejti nga Amerika, çfarë kërkoni nëpërmjet mbrojtjes tuaj? Jo vetëm heqjen e ushtrimit të drejtës prindërore, diçka tjetër kërkoni, sepse kemi të bëjmë me kundravajtje të shumta penale në rastin konkret. Un kërkoj shumë gjëra, tani se kanë bërë edhe këtë zanë e ty. Se ka shkuar kanë bërë një terrorizëm familjen time, kërkoj shumë gjëra në drejtësi dhe në atë. Ajo shkuaj atje ku ka vendin. Ajo me shumë që ka shkuar me të mafioza në shpinë time. Si mund të mirë përkufizoni për para se të largoheshit në Amerikë marrëdhënie tuaja me bashorten tuaj? Si kanë qënë ato marrëdhënia? Kanë qënë mija, normale, ke e në marrë veshë një tjetin dhe shkuar në më do kërëm një jetë për fëmijët, Por ne s'kishtë ndonjë problem, okej, okay, ik, vazhdo të shkosh, të vazhdojnë për fëmijët. Ta shë unë kam një përpati dhe ajo, parasht ajo, këpëtëm. Zotë Peri, a keni dyshuar ndo njëherë edhe për para se të largoheshit për tradhti të mundshme bashkëshortore? Nga ana bashkëshortore? Për para se të largohesh, no, s'kam dyshuar. Por dyshimet kanë marrë më mrapa, se disa herë thirrja telefonin, dhe telefonin sa ajo, të fol me vajin, jo më atë, jo më këtë. Kështu. A ka pasur arsye për t'u tradhtuar bashkëshortja juaj? Nuk ka pasur asnjë lloj arsye. Ka pasur për çka? Me jetë, por nuk të në kote, e mira ka felsafën, a kuptën? Ajo që është më e dhimbshme në historinë tuaj është që këto veprime të turpshme janë kryer në shtëpinë e prindërve të tu, në krevatin bashkëshortor të tyre, por njëkohësisht edhe në sy të fëmijëve. Sa ju vret ky fakt juve? Si ndjeni tek sa dëgjoni këtë fakt? A së nuk dikë si da shpesh, si ndjeni, si... A kuptoni? Qëfar do kërkoni nga gjukata, zotë Peri? Unë po kërkoj nga gjukata vetëm drejtësi që ajo të shkoj aty ku ka vendin. Ju kërkoni dënimin e saj? Kërkoni dënim të saj? Dënimin e saj edhe të kthejnë fëmijët aty ku kanë qenë. Të prindesh dhe mi, e të shkojnë fëmijët në vendin e vetë se nuk kanë vend me jetu atje me dashë. Ajo s'ka edukat për vete, ajo të të duan të njërë mi. Kur thoni dënim, donin dënim me burg për të? Normal që po. Normal që po. Mirë, e kujt ishte ideja për të vendosur një kamera dhe për të parë ato pamje të cilat na trunditën gjatë hapësirës publicitare në këtë studio? E kujt ishte ideja për të vendosur kamera? Ideja ishte imja. Ideja ishte jotja. Ju mendoni se kjo video do të shërbejë si provë në gjykatë, ndërkohë që ju nga organet kompetente nuk keni marrë një leje për të vendosur kamera dhe të ishte më i lirshme ky regjistrim? Normale që në shpinë time nuk do të lipi leje gjykatë, ku jam për çfarë do bëhet në shpinë time. Kum ka gjykata në Romën e Gjonit? Jo, them që ky xhirim të kishte një vlerë ligjore, nuk do ishte më e mirë që nëpërmjet mbrojtësit tuaj të kishit marrë leje nga policia, nga prokuroria për të vendosur këtë kamera, që të ketë një vlerë juridike tek e fundit, se për çfarë xhiruat? Jo, se ajo është një gjë që nuk mundesh më bërë kur duash ti. Ajo është bërë se kur ka dashur ajo, kupton? Unë se kam bërë që ajo më kur dashnojnë brenda, se kam bërë unë që fute këtu se do të bëj kamat me filmua. A kupton? Po, ndërkohë që në transmetimin e sotëm, në qofë se ndiqemi rastësisht nga ish bashortja juaj, nga nëna e dy fëmijëve të tu, apo nga njërës të saj të afërm, qëfar do t'i thoje? Nga kjo lidhje telefonike nga shëbaja? Këto mua bitet se po të thëmë ty dhe asaj, njësoj. Ke një thirje për to? Po, kam bitë thirje kështu që të këtë të një të qënë të një ku kanë qenë, atë do të vazhdoj lidhje dhe atë vjeta se që të shkojnë dhe i dhe të shkojnë dhe të në vendin e vetë. A e të shkoj atë ku ka vendin. Në që se do vazhdojnë dhe i tijem Shqipëri, si vazhdojnë në gjithë botën, a e të shkoj atë ku ka vendin, vetëm burë. Pra kërkoni dënim e burë për të? Normale, ajo do të kërë rrugë tjetër. Mirë, Zoti Perit, falenderoj që ishe në transmitim të drejt për drejt me na.
Faleminderit për këtë lidhje telefonike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ku është vendosur ky zotëri prej 4 vitesh, ndërkohë që regjia bën gati telefonatën me nënën e fëmijëve të zotërisë, i cili ishte në lidhje telefonike i pari. Ndërkohë që kemi tentuar vazhdimisht ditën e sotme të ishte kjo zonjë dhe të dëgjojë zëri i saj, ndoshta nuk ka justifikim fakti i asaj çfarë ka bërë, megjithatë është e drejta të mbrohet në një transmetim të drejtë për drejtë, ku pak çaste më vonë teksa do nxjerrim nga studio 65 vjeçarin, nuk do qëndrosh në këtë studio, sepse e pash që i përjetove ato pamje, të nuk do qëndrosh besoj, sepse emocionalisht më ngarkosh. Ju lutem, provojini më vonë. Ja, ky është. Shikojmë pra telefonatën që kryem në këto momente dhe numri telefonit i zonjës është i fikur për treguar transparencën që e telefonuam, por i ka të fikur. Ka shi komisariatit Koplikut për dhunën e fëmijëve, edhe për gruas, edhe për fëmijëve me fjalë edhe. Zonja ka kërkuar urdhër mbrojtje. Në fakt un pash gjatë xhirimit të videos, nuk jetëm kuptuar. Për atë natë që më kanë marrë fëmijën me dhunë, ka 12 e gjysa. Policia, për kam shë për krash fëmin, vajzen, këti ka një për 9 vjetë, djalin për 5 vjetë, i ka... Se ndërhyri policia, ma shpikoni pak. Nuk e di atë... Kush e thiri policin? Kur kush. Në kanë marrë ne, e që në polici, e bile fëmija kanë kenë me gjithë grunë teme të vajzen, Shkodrë kanë shko policia i kanë marrë më dhonë. Ishte e një tanat e gjirimit që pamë gjatë publicitetit? Ja, ja, të shfunit që kanë marrë fëmin me 13 Një ti mujtë, ti kanë marrë fëmijën me dhunë. Në 13 korrik, fëmijët janë marrë me dhunë? Po, me dhunë, tukjajt, edhe një ko me raport doktorit Koplikut, një që të shkojnë e të pushojnë se u ma fëmija ismurë, e që me erdhe ambulanca prej në komisari, prej ku ashtë spitali, Koplikut, kanë ardhe marrë ambulanca, e që fëmijën një ku e bon ata shërbimet për me qetsuas me thonë fëmijën, Më nërë me thonë, i pa të klasë edhe kërtinjë, zafë njës të ukjajtë të bërtit vajzë. Lëshoj edhe doktor e shanë raportën, që me shko me pushua fëmija ku kanë njënë. Ata lënduan fëmijën, gruën, dy vërzat e mija, se mua më futën dhe me këmërenë. Policia Koplikut? Po, komisariati Koplikut. Në momentin që ju keni gjiruar ato pami që do t'i ndjekim pak më vonë pa prezencën tënde në këtë studio që mos sjellim emocionet forta si që përjetove, dhe doja të dija, nusja e djalit, nusja e perit largohet nga familja. Fëmijët mbeten aty me ju? Ja, ja, i kanë marrë atë natë. Natën e 13 korrikut, thatë ju, i ka marrë policia. Por në momentin që kapet në flagrancë nëse e djalit? Ja, ka nej me mua, me ne. Qëndroj me ju. Djali juaj ka hyrë, pra, ku nati ka hyrë dhe ka qëlluar në fakt, dhe ajo ka kërkuar urdhën mbrojtje. Po, ajo, po, e patum urdhën mbrojtjen. Po, e humbi urdhën e mbrojtjes, pa dyshim. Kur u largua nëse e perit nga familja? Nesërmen. Të nesërmen? Nesërmen. Me mirë kuptim nga ana juaj? Po, me mirë kuptim. Bile dhonëri tjetër, shuet i vajzë e ka qitë në Koplik. Me gjithë vajzë teme, se me dalë vetën, shuet i vajzë nuk donëte, se mos i gjirë në i fjallë adjon, ka marrë edhe me i fjallë grune e vetë, vajzën teme, e ka qitë në Koplik, e ka dërzuat vlatë. Bas kapjes në flagrancë, vetë nusja peri, qëfar ju tha juve? Kush? Pati një justifikim për balë jush? Ja, ja, kurfe justifikimit. E pranoj gabimin? Mori, po, asë se ka t'il gojnë. Vecë mrapa nga tërna ka kërcënua tërë i jati. I jati nuk ka kërcënuar, babaj? Po, i jati prej mrapa, me i fjallë mas dy ditë. Të kuftoj, ndërkoj që familjarët e saj nuk e dënuan dhe primin e vajzës të tyre? Ja, asë një mënyrë. Se ka dënuas, vecë e kanë sielë rëllvetit në gjallë, se pele punët e tyne, nuk i diu punët e tyne, regullat e tyne, fëtyrën e tyne. Mirë, thash edhe njërë, Zoti Zef, se ju i përjetuat, si t'ishtë momenti i parë, ato pamje shëkuese të... Mirë, mua më duhet i japë ato pamjet, në fakt nuk kuptohet asë gjë, por nën kuptohet gjithë shka që pëndodhë aty, nuk identifikohet asë një nga personajet, dhe doja në këto momente të të fokuson të dhe kamera, të dilje i ashtë studio për të rikëthyre për sëri, në basin e të japim edhe pamjet për publikun, edhe të vjojmë të jesh në këtë studio kur të jetë pjesa e tretë, kur të flasi avokati edhe psikologja. Ngrejmi në këto momente largohemi, për para se edhe regjia
Të bujtë mundur, mund të dalësh nga studio. Jo, jo, mund mbaje mikrofonin se do rihysh pas pak, po del në këto momente. Zotria i cile kishte pa mundur ti rishinte edhe një herë pamje të cilat për teleshikuesin, por që nuk kuptohet asgjë nga kush janë personazhet, por kuptohet gjithçka skena që po kryhet në sytë të fëmijëve. I ndjekim këto pamje, mbas pamjeve japim publicitetin, rikthehemi në pjesën e tretë me zotin Zef në këtë studio, por me komentin e avokatit dhe të psikologës. Temi jemi rikthyer në transmitim të drejtë për drejtë, në studion e emisionit me zemër të hapur, duke ju kërkuar edhe një herë ndjes për pamjet që ofruam. Besoj se nuk janë identifikuar të gjithë personazhet e asaj videoje, por çfarë ka ndodhur pikërisht në ato moment ju e keni parë me zë dhe me figurë që në sy të fëmijëve kryen veprime të turpshme. Ndërkohë që kjo video ishte rezervuar të jepim më një herë sapo të kontaktonim edhe me zonjën në fjalë, nëse ajo do të kishte një shpjegim për gjithë atë dinamikë se çfarë ka ndodhur, ndërkohë që ne e kemi telefonuar dhe numri i saj është i padisponueshëm, megjithatë unë i bëj thirrje zonjës dhe familjarëve, ndoshta dhe protagonistit që gjendet në atë video, nëse do dëshirojë të bëhet pjesë e studios së emisionit me zemër të hapur, qoftë për kërkuar falje apo të ketë një shpjegim për ato pamje të rënda, ne jemi të mirëpritur t'i presim të gjitha palët në studion e emisionit ton, edhe pse jemi në fund të sezonit televiziv të këtij viti, një vit shumë i vështirë në fakt për të gjitha ato çfarë kemi dhënë për teleshikuesin, por edhe kemi trajtuar në studion e emisionit ton. Ndërkohë zoti Eduard Anxhi e pash që edhe ju të shokuar ashtu si dhe ne, edhe pse jemi në fund të sezonit televiziv, po shikojmë që gjërat po vinë dhe po vështirësohen. Gjithmonë themi që ky është fundi, por fundi nuk paska asnjë mbarim për të gjitha rastet që nuk ka fund. Nuk ka fund, nuk ka mbarim ky fund. Unë nuk e di se çfarë tjetër mund të dali tek familjet shqiptare për te kësaj që ne kemi trajtuar ditën e sotme. E di që do ketë reagim, jashtëzakonisht nga gjithë ata që na ndoqën, por tek e fundit çfarë po ndodh? Jemi në një udhkryq. Ngjarja e ndodhur është mjaft e rëndë. E para. Është një ngjarje që lë shumë për dëshiruar dhe për shoqërinë shqiptare, por edhe për të gjitha organet shtetërore. Sepse tregojnë edhe për nivelin e ulët e organeve shumë shtetërore. Do të thosha është një ngjarje mjaft e rëndë dhe shumë tronditëse sepse veprimet e kryera të turshme nga një nën në sy të fëmijëve nuk të lë më për të komentuar. Para. Dhe brenda në kulmin e banesës së burit vet, sepse ndryshe po të ishte në një hotel ose në një vend tjetër mund të ishte ndryshe dhe jashtë fëmijëve. Mund të kryente veprime turshe, mund të kryente marrëdhënie jashtëmartësore me dikë tjetër, por jo në sy të fëmijëve. Kjo e dënon ligjërisht dhe penalisht të shtetasë si mas nënit 107 dhe 108 kodit penal. Veprimi dytë i turshëm i nënës ka të bëj me ato marrëdhënie që u kryen në brenda në banesën e saj dhe në shtratin bashkëshortor. Për këtë nëna dënohet penalisht. Jo në shtratin bashkëshortor, në shtratin e zotrisë që kam të ftuar në këtë studio. Ka shkuar në dhomën e tij. E Vjerrit. Atëherë është më keq se kaq, është më keq se kaq sepse ka dhunuar edhe një banesë tjetër që nuk e ka banesën e saj, po e ka vajtur ke banesa e Vjerrit. Duke dhunuar dhe duke e shënderuar dhe banesën e Vjerrit. Është veprimi i dytë. Veprimi i tretë ka të bëjë me veprimet e prokurorisë. Duke parë dhe nivelin që nuk e njohin mirë ligjin banorët dhe kanë kryer veprimet e tyre me iniciativën e tyre për të dokumentuar diçka ndoshta për t'ia dhënë fëmijës së vet, për ta bindur fëmijën e tij, ndoshta e kanë bërë atë veprim për t'i thënë fëmijës që shiko çfarë bën bashkëshortja juaj, ose për t'ja dëgjuar organeve të prokurorisë të drejtësisë. Organet e prokurorisë, tashi për ta trajtuar këtën, duhet të verifikojnë shumë prova dhe fakte të tjera element, që ta marrin si dëshmi dhe si provë në gjatë gjykimit. Një veprim tjetër i rënd kishte të bënte me veprimet e
e policisë, e cila duke përdorur dhunën në familjen e zotërisë, e zotit Zef lë shumë për mungesën e trajnimit dhe të njohjes së ligjit. Një veprim tjetër duhet të reagonin më njëherë të gjitha organet e shërbimeve sociale, që fëmijët që me momentin e parë duhet i kishin marrë fëmijët mbas kësaj ngjarje tronditëse dhe mbas denoncimit në prokurori, shërbimet sociale duhet të kishin reaguar të Shkodrës për të marrë këta fëmijë dhe për t'i çuar në shërbimet e tyre sociale, vetëm e vetëm për t'i hequr atë pjesë të traumës që kishte ashtu, sepse të gjitha këto duke u kryer në mënyrë kaq të ngadalt edhe kaq pa llogaritë këtu shërbimet sociale që nuk kanë vepruar deri sot akoma. Ndërsa akuzat që kanë ngritur pala tjetër për urdhër mbrojtje ose procesi gjyqësor që vazhdon për sa i përket çështjes së zgjidhjes së martesës, janë çështje që do të diskutohen gjatë. Ka prova, po ka dhe kundër prova, të cilat duhet të diskutohen me shumë kujdes, sepse janë element që i përkasin disa fenomeneve të reja që ndodhin në shoqërinë shqiptare, me qëllimin e vetëm për të ruajtur fëmijët është para, nga të gjitha traumat që mund t'i vinë sot dhe nesër, dhe për të ruajtur dhe të gjitha konfliktet. Avokat, jam dakord, janë disa kundravajtje penale, shumë të rënda për mentalitetin dhe për shoqërinë shqiptare dhe jo vetëm. Jo vetëm për shoqërinë shqiptare, këto janë për të gjithë bashkimin evropian. Me gjitha të jemi në një udhkryq se çfarë po ndodhë realisht me familjet shqiptare, por ajo që më shqetson më tepër atë çfarë tha Zoti Zef në këtë studio, ndërhyrjen e policisë me datën 13 korrik, vetëm pak ditë më parë. Kjo nën, e cila ka fikur numrin e saj të telefonit dhe ne e vërtetuam, mund t'i marri këta fëmi dhe me këta fëmi mund bëhet çfarë të doj. Është një nën e pa denjë për t'i rritur ato fëmi. Atëherë, ndërhyrja e policisë për t'i marrë me dhunë këta fëmi dhe për t'shkuar, për t'jetuar me nënën, deri sa të shprehet gjykata, është një veprim kjo, i kundralishëm i policisë. Sigurisht, kjo tregon mungesën e profesionalizmit të policisë, atje që pa një urdhër të prokurorit, pas një lloj urdhri... A rizikojnë këta fëmi ligjërisht që qëndrojnë me nënën? Këta rezikojnë si me nënën, ashtu dhe me gjyshin. Rezikojnë edhe me gjyshin, po me gjyshin pëse? Këta duhet venë ke shërbimet sociale, në qopë se do flasim për ligjin, përsa ko ligjit duhet a caktoj pasaj se ku do qëndrojnë këta fëmijët. A, të marrin shërbimet sociale fëmijët përkohësisht, po një? Përkohësisht. Po mirë, përkohësisht, nuk mund të rrinë me familjarët e tyra? Shikot, ligji dhe shtetin do shta nuk ka shpenzime për bajtjen e tyre. Ne kemi akuzuar me ligji dhe fëmijët ja lëm edhe prindërve tanë, ja lëm edhe gjyshit me gjyshin që ta edukojnë, ndërkoj që ligji nuk përgjësi gjyshi dhe gjyshja, ndërkoj që prindrit ose nuk e ka përsaktuar gjykata se kush do t'i edukoj këta fëmi. Jo, më them që ndoshta duke shkuar tek shërbimet sociale fëmive, i rëndohet më shumë trama, ndërkoj që kërkojnë një figurë të familjes të tyre. Në qofë se themi të funksionoj ligji, pa u futur ke gjendja sentimentale dhe ke gjendja shpirtrore. Në qofë se themi për gjithë shka, në mbështetje të ligjit do të themi që këta fëmi duhet i marri shërbimi social, për sa ko do plasi drejtësia dhe në momentin që flet drejtësia pasaj, ata fëmi o do rriten me baban, ose do rriten në shërbimet sociale, nëna si bas vendimit që do japi gjykata mund t'i takoj, ose mund të si takoj në basi të kryej, të shlyej dënimin për atë vepër të turpshme që ka kryer. Ndërsa për sa i përket policisë, unë i mëshoj fort kësaj sepse policia vete shumë herë pa një urdhër të prokurorisë në banesat e qytetarëve dhe kryen veprime të dhunshme pa një psikolog atje, sepse këta fëmijë të vegjël donin dhe psikologun që të ishte prezent atje, mënyra se si duheshin marrë këta fëmijë duhet ishin trajtuar në një mënyrë tjetër shumë të veçantë që mos ju lër pasoja për nesër dhe pas nesërme. Mirë, e ndoj që të besoj protagonistin ai që ndihet më keq në gjithë këtë histori, besoj se është bashorti i cili telefonoi nga
nga Amerika dhe ju e dëgjuat vetë. A i kërkon deri dënim me burg, jo thjesht heqja e ushtrimit të drejtës prindërore, nuk kërkon vetëm këtë, nuk kërkon vetëm divorcin, por kërkon edhe dënim me burg. Si shkohet tek dënimi me burg? A mundet që të jetë një penalitet që me vërtet mund të gjejë aksion të tillë në rast? Neni 108 i kodit penal e përcakton shumë qartë kur veprimet janë të turshme dhe kur kryen në sy të fëmijëve. Dhe e dënon të përkundravajtje, mund ta dënoj deri në 5 vjet burg. Deri në 5 vite burg rrezikon kjo nën. Nga 1 deri në 5 vite burg. Dhe ky është një mesazh për gjithë ata që po na ndjekin, ëh, që marrin guximin të bëjmë veprime të tilla në sytë të fëmijëve. Është më keq se kaq, domethënë situata. Mendoj që situata është më keq se kaq. Jo, do të rendisë avokati gjithë penalitetet, gjithë kundravajtjet penale, ku e dim ne që këta fëmijë nuk janë të përdhunuar revis. Po dim ne që këta fëmijë nuk janë. Kemi zgjidhjen e martesës me fajsi. Ne kemi zgjidhjen e martesës me fajsi. Heqja e ushtrimit të drejtës prindërore. Ajo është pjesë relative, nuk mund të themi absolutisht. Veprimet të turpshme në sy të fëmijëve? Veprimet e turpshme të fëmijës, sepse duke i hequr duke zgjidhur martesën me fajsi. Jo, në sy të fëmijës, fëmijët kanë qenë brenda në shtrat, ka një ndryshim shumë pak. Ajo është pjesë e zgjidhjes martesës duke i dhënë fajsinë nënës dhe duke i dhënë vetë kushtet e organet e drejtësisë pasaj deri kur do t'i takoj, si do i takoj dhe tjera e tjera. Për sa kohë mund mos i takoj për 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. Më falni, a quhen ato veprime të turpshme apo perverse pedofilie kundrejt një fëmije? Janë procese të ndara, veprimet e turpshme janë kundravajtje penale, ndërkohë që ne kemi kundravajtje civile të gjithë partisës me fajsi. Pra janë po i qartësojmë. Jemi në dy procese, jemi në dy procese gjyqësore. Në procesin e parë jemi në zgjidhjen e martesës me fajsi. Që ka të bëjë me çështjen që djali që është në Amerikë duhet të kthehet që të mbrojë të drejtën e tij për të bërë zgjidhjen e martesës, sepse ligji po të bëj zgjidhjen e martesës duke përcaktuar që objekti i padijes pasaj që do ta bëj zgjidhjen me fajsi ose pa fajsi, është pjesa e parë kjo. Mbasi bëj zgjidhja e martesës, kemi pjesën penale pasaj paralelisht që mund të jetë që për veprime të turshme, e cila kodi penal ka për veprime të turshme mund ta dënoj me kundravajtje nga gjop deri në 1 vit, që e ka në 107, dërsa në 108 e ka nga 1 deri në 5 vjet dënimin me burg për këtë. Po duke qenë se zonja rrezikon edhe 5 vite heqje lirie, çfarë ndodh me fëmijën se zonja mund të marrë fëmijën dhe mund të largohet nga Shqipëria? Jo, prandaj tham që nëse shërbimet sociale nëse s'është larguar dhe këto momente që flasim. Nëse shërbimet sociale që në momentin e parë do të kishin reaguar me aktivitetin e tyre dhe me dinamizëm, fëmijët do të ishin në strehen e shërbimit social sot, nuk do të ishin të traumatizuar, siç mund të jenë, vazhdojnë akoma të jenë të traumatizuar sepse vetë sjellja që mund të bëjë nëna ndaj fëmijëve duke mos i lënë të kontaktojnë me babain, lë shumë për të dëshiruar pasaj ato pjesë të tjera që duhen vërtetuar. Por që kryesorja është që shërbimet sociale ne i kemi jashtë funksionit dhe këto sjellin traumat ke brezat që ne duam të rrisim. Anxhe e pash që je tronditur ashtu si dhe avokati jashtëzakonisht ditën e sotme, një tronditje që besoj se gjithkush nga ne teksa e pam, por ndihemi akoma edhe më tronditur teksa gjatë hapësirës publicitare teksa shikonim se çfarë ndodhte në ato filmime. Unë pash që zotria i ftuar në këtë studio përjetonte emocione të forta. Edhe këtu duhet të prekim traumën që ka shkaktuar ky filmim edhe tek protagonistët, se që ka protagonistët të gjithë përfshirë një familje e tërë. Në fakt, kjo ngjarje ka shkatruar jetën e gjithë atyre që kanë qenë prezent, të gjithë atyre familjarëve, gjyshit, gjyshes, babaj që ndodhet në Amerikë, hallës së tyre, bashkëshortit të saj. Mendoj që në një farë mënyrë ka shkatruar dhe jetën e atyre prindërve. Zonja në fjalë që ka bërë veprime jo vetëm të turpshme, se kjo fjalia ka bërë veprime të turpshme, më duket shumë e butë kundrejt kësaj tragjedie që ne shikojmë me sy të hapur edhe me këtë lloj filmimi. Të kesh fëmijë në shtrat ndërkohë që ti kryen marrëdhënie seksuale me të dashurin tënd, mua më bën të mendoj që ata fëmijë mund të jenë edhe të përdhunuar, ata fëmijë mund të jenë edhe të dhunuar, jo vetëm nga ana psikologjike apo nga ana fizike e dhunuar, por mund të jenë edhe të përdhunuar. Zotria e përmend, zoti Zef e përmend. Pra, kemi që nëpërmjet dhunës fëmijë
fëmijët kanë heshtur për atë çfarë kanë parë shumë kohë tek nëna e tyre. Për shumë kohë. Atëherë lind pyetja, këta fëmijë pse duhet të jenë prezant në shtrat, ndërkohë që kryen marrëdhënie seksuale? Unë e shikoj si pjesë të perversitetit të nënës së tyre dhe të dashurit që nëna ka patur. Ato kanë qenë objekte, lojra seksuale në momentin që ka ndodhur e gjithë historia, kamuflimi i kësaj natyre. Pra, është shumë e qartë kjo gjë, sepse nëna, okay, mund ta fusi të dashurin në shtëpinë e saj, nuk ka mundësi për të dalur apo për të shkuar diku tjetër, pse fëmijët duhet i mbajë prezent në shtrat? Po në shtrat. Dhe nuk mund të jenë në oborr duke luajtur, ose nuk mund të jenë në një dhomë tjetër. Unë shikoj si pjesë e perversitetit të nënës së bashku me të dashurin e saj për lodra seksuale midis tyre. Pra, vajza 9-vjeçare është futur në buzë dhe duket qartë edhe nga video aty. Po djali 9-vjeçar çfarë ka ndodhur? Do të thotë jo, vajza është 9-vjeç dhe djali 5. Po, vajza 9-vjeç dhe djali është 5-vjeç. Atëherë, kjo nën do që të bëj palë, se kështu ndodh, do që të bëj palë vajzën e saj 9-vjeçe, të marrë rrugën e saj, ndërkohë që ajo mos ta tregoj më nënën se çfarë bën kjo nën me jetën dhe si e tradhton babain dhe cilat janë këto veprime që traumatizojnë gjithë familjen. Pra në raste të tilla dhe në raste të kësaj natyre, u mendoj që shteti këta fëmijë duhet i marri për t'i mbrojtur, sepse janë në rrezik. A është bërë një ekzaminim mjeko-ligjor për këta fëmijë? Mjeko-ligjor, jo psikologu. Përputhjen e vajzës 9-vjeçare duhet sqaruar momenti që nuk duket në video, por është thënë nga zoti Zefë, u tha në transmetimin e sotëm. Duhet sqaruar. Mirë, dakord, po duhet sqaruar. Fakti që qëndronin me nënën ashtu si ti the pak më përpara, të lë dyshime që ndoshta ky veprim që përmend. Po pra, ky që përmend zoti Zefë, ky incident mund të ketë ndodhur jo në momentin e xhirimit, por është treguar nga vetë vajza. Më duhet ta sqaroja për publikun këtë gjë. Mund ta sqarosh për publikun, unë publikut i them që jam e sigurt për këtë që po them dhe nuk e kam mend në mënyrë hipotetike. Do të thënë, është shumë afër mend, kush i ri që ka një logjikë të plotë mendore, nuk e mendon që këta fëmijë për aq kohë sa qëndron brenda shtratit ku kryhet marrëdhënie seksuale janë pjesë e lodrave seksuale të dy personave të rritur. Dhe merr vërtetësi fjala dhe fakti dhe që përmendi zoti Zef. Po mirë, pra duhet përmendur. Një element shumë në çfarë gjendje mund të jenë fëmijët sot? Marë me forcërisht nga policia me datën 13 korrik dhe çuar tek nëna e tyre. Atëra, fëmijët duhet të kenë pak këtë moment se këtu do fokusohemi. Fëmijët nuk mund të merren në atë lloj force pa praninë e një psikologu. Domethënë duhet të jetë edhe një psikolog, nuk e di se si janë marr. Domethënë duhet të jetë prezant, sepse në rast të se policia merr me dhunë, tërheq me dhunë dhe me forcë fëmijën, kjo është e paligjshme dhe psikologu duhet jetë ai i pari i cili denoncon këtë gjë. Më thënë, punoj për ditë me raste të tilla dhe nuk kemi absolutisht të drejtë që ta marrin fëmijën me dhunë, vetëm që ai të vi me këmbët e veta tek nëna apo tek babai që e kërkon fëmijën. Nëse kjo gjë nuk është plotësuar dhe kjo është kundra ligjit, pra kemi një tjetër aspekt kundra ligjit që është vepruar ndaj fëmijëve të mitur. Por çfarë rrezikojnë këta fëmijë që janë me nënën sot anxhi? Zonja mund të ketë kaluar edhe kufin dhe ne nuk e dimë së bashku me fëmijën. Këta fëmijë duhet të jenë në një qendër riabilitimi të shëndetit mendor. A je dakord edhe me avokatin e shtëpisë? Po, sepse ka nevojë për ekzaminimin e mjekut të dije se çfarë është bërë me këta fëmijë nga ana fizike. Kuptoj. Janë molestuar seksualisht, janë përdhunuar ata fëmijë, janë gatsmuar, nuk e di çfarë mund të të ndodhur me këta dy voglushe ne flasim sot. Sigurisht që edhe për mua që flasë shumë e dhimshme dhe shumë e sikleshme është nga këto emisionet më të vështira që kemi bërë në këto vita. Pjesa tjetër është, nuk është nevojshme vetëm një psikolog për të bërë vlerësimin dhe ekzaminimin e statusit mendor. Bëhet fjalë që duhet të jenë psikolog të specializuar për të marrë me fëmijët të cilët kanë përjetuar trauma të kësaj natyre. Jo vetëm të shikojnë nënën e tyre në këtë gjendje, por të jenë të dhunuar nga ana psikologjike dhe të jenë të kërcënuar vazhdimisht duke u dhunuar edhe fizikisht. Është e lehtë për të trajtuar stresi post-traumatik tek fëmijët, por edhe tek
65 vjeçari, një malësor, të qaj me ato emocione, me atë ngashërim në studio dhe ta përjetoj si në momentin e parë, atë filmim për mua do jetë e paharrueshme. Unë thash në fillim që kjo ngjarje ka shkatruar jetën e të gjithëve dhe është një fat realisht që nuk ka përfunduar në një tragedi. Pati kjo ju e quani të përfundonte në një kasapane të madhe, aty po fal qytetarisë së personave të cilët ndërhyn në atë moment, ë? Fal qytetarisë, duhet themi, ka ruajtur gjaftotsin. Megjithatë në një moment ka kapërcyer. Kanë qenë të përgatitur, ju psikologjikisht që mund të shikonin një histori të tillë, sepse nëse kjo do të ishte një traumë në momentin, domethënë një surprizë momentit, momentale, atëherë do të kishte ndodhur realisht njëri do të ishin vrarë, do të ishin prerë në sy të fëmijëve, tragjedia do ishte. Ja pra çfarë ndodh në të tilla raste ku teksa dëgjojmë të gjitha rastet nga kronika se çfarë ndodh në familjet shqiptare. Sa të përfshira janë institucionet të cilat kanë heshtur me mos inekzistencën e tyre, por ndoshta edhe me ndimesën. Institucionet përfshihen në rastet e denoncimeve të policisë. Policia e Koplikut nuk mund të shkojë të marrë fëmijët e japin nënës. Si na garanton policia e Koplikut se çfarë ka ndodhur me këto dy fëmijë dhe me zonjën, e cila ka bërë kaq shumë kundra vajtje penale? Atyre kanë ndodhur dy varzat. Më kanë dhënuar thotë edhe familjarët e mi. Se ndoshta keni bërë dhe rezistencë, atë nuk e di. Policia që të shkonte në banesë duhet kishte një urdhër nga prokuroria. E para për të marrë ose për të marrë dy fëmijët prokurorisë. Po për të marrë dhe dy fëmijët duhet ishte edhe një urdhër tjetër i veçantë. Duhet ishte edhe një urdhër i veçantë për të marrë dy fëmijët. Dhe e treta për të ardhur ke banesa duhet kishte një arsye shumë të fortë policia që të vi atje. Po. Këto të regojnë të gjithë mungesën e profesionalizmit të kësaj policie, e cila duhet të bëjë një analizë shumë të thellë për të gjithë të veprim dhe duhet dali me masa konkrete për të gjithë të punojë policie. A keni një këshill të shkurtër avokat si njëri dhe tjetëri, jo vetëm për Zefin, por edhe për Perin që në ndjek nga Amerika? Por edhe për zonjën, së bashku me fëmijë. Unë në ratë pare kam për institucionet, një këshill që duhet të jetë shumë aktive si prokuroria, si gjykata, si policia duhet të veprojnë me profesionalizëm, shërbimet sociale duhet të jenë shumë aktive në të tilla raste, ndërsa përsa i përket familjarëve, duhet të ruajnë qetësinë dhe duhet t'ia lënë në dorë organeve të drejtësisë për ta çuar në vend të gjithë dhe për të vërtetuar dhe fajsinë e ish nusës tuaj ose të nusës që me letra vazhdon të jetë nusja e shtëpisë tuaj, dhe për të quar gjërat në vendet e duhura. Anxhi, një thirrje besoj për ndërgjegjësimin e zonjës, ndoshta në ndjek ajo dhe familjarët e saj? Zonja duhet të jetë konsciente që po ja shkatron jetën fëmijëve dhe duke i pasur pranë çdo ditë më shumë. Mendoj se duhet i hiqet e drejta prindërore me patjetër. Nuk shikohet as pak e djenjë për të prindëruar me fëmijët e saj, dhe mbi gjitha e psikologës të cilët do t'i caktohen këto fëmijë, për të kujdesur apo për të përcaktuar vlerësimin psikologjik të tyre, të kërkojnë ndihmën në kolegeve të tjera për të pasqyruar më qartë ngjarjen që ka ndodhur. Faleminderit për prezencën në këtë studio, për pozicionin e vështirë ditën e sotme me anë të komenteve tuaj. Faleminderit që ishit edhe ditën e sotme në këtë studio, zoti Zef, përpara se të falenderoj. Do doja një apel të fundit nga ana jote. Kujt i drejtohesh ti? Unë jam drejtuar juve, se në Shkodër dhe në Koplik nuk kam gjetur drejtësi. Në Shkodër dhe në Koplik nuk e gjetur drejtësi. Mendon se mbas transmetimit të këtij emisioni do ketë një lëvizje të institucioneve? Kanë shkotu e zvarrit, tash e kam pas me 21 gjyqin, e quen me 11 shtatorë. Me gjitha të ne do të ndjekim këtë histori edhe për teleshikuesin, me 11 shtator, qëfar të ndodhe? I kanë zvarrit me fjallë qysh me prokurori, edhe me psikologe, edhe me gjyqtarja, s'ka fajsat, ku më gjesë për shumë se e psikologja, që duhej me kena ditë, nuk erdi që jam esmur me raport, një kohë që s'kishta raport më sa unë, kuptin e fjallës, pa për mu dzirë me justifikua. Shpresoj që gjithë shka të marri fund me 11 shtator dhe ne do jemi gjithmonë në kontakt së bashku. Qëfar do ndodhe në zhvillimin asaj seance gjyqësore? A janë arritur objektivat të cilat me të vërtet
të bëjnë të shikohesh, sepse edhe ne ditën e sotme në këtë studio kemi përjetuar posa aty. Unë të falenderoj edhe njëherë për prezencën në këtë studio. Të kërkoj edhe njëherë ndjesë, sepse të kam parë emocionalisht të ngarkuar, miqtë mi. Faleminderit edhe juve që na keni ndjekur ditën e sotme në këtë transmetim të Drejt për Drejt nga studio emisionit Me Zemër të Hapur. Vazhdoni, komentoni në faqen tonë Facebookut emisioni Me Zemër të Hapur. Në këtë faqe Facebooku bëni komentet tuaja për rastin e ditës, vetëm ju lutem pa ofenduar askënd, ndërkohë që denonconi dhe rastet tuaja për të kthyer personazhe të studios emisionit ton. Ndërkohë të gjithë ju që nuk keni pasur mundësi të na ndiqni drejt për së drejti, na gjeni në agjencinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Bashkë takohemi ditën e hënë, dita e fundit e transmitimit të këtij emisioni të Drejt për Drejt për këtë sezon, për të rikthyer në një sezon tjetër televiziv në siklën e televizionit News 24. Deri atëherë, fundjavë të këndshme, pa stres dhe pa probleme.